Pejgamberi a.s. ka biseduar një ditë me Ebu Derdën. Ebu Derda radiallahu ta'ala nga shokët e tij apo. Edhe pejgamberi ja ka lexuar këtë ajet, "Wali man khafa maqama rabbihi jannatan." Ai ka thonë, "Ja Rasulullah, wa in zana wa saraq." No ai që ka frikë që ka me i dalë për para dhe kujdeset nga shikimi i Allahut, i ka dy xhenete. Ebu Derda ka thonë, "Ja Rasulullah, edhe nëse i ndodh më ra në zina ose vjet", ka thonë pejgamberi, "Wali man khafa maqama rabbihi jannatan." Ja ka lexuar këtë. Ka thonë, "Ja Rasulullah, wa in zana wa saraq." Edhe nëse bën zina dhe vjet, ka thonë pejgamberi, "Wali man khafa rabbihi wali man khafa maqama rabbihi jannatan." Ka thonë, "Ja Rasulullah", edhe një 3 herë. "Ja Rasulullah, wa in zana wa saraq." Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe në qoftë se bën zina, edhe në qoftë se, domthon, përkundër këmbgulës tonë Abu Derda, që po dënë me ndru përkundër këmbgulës tonë, është çështë puna apo. Çka më kupton kjo? Kjo nuk është të ndërvazër, nuk është kjo nxitje lërës për mëkate, jo, nuk është. Por kuptimi I kësaj është se njeriu I cili I druhet dalës për Allahu te bareke ve teala në rrethona normale nuk paramendohet me ran këto mëkate. Apo, e para. E dyta, njeriu që është, domethënë, me këtë bindje, I ndodh më ra, ka mundësi, në situatë caktuara, pëse duhet më rujtë e kështu më ranë më ka të caktuar, gjendje e ti, që e ka në zemër, nga frika nga Allahu te bareke ve teala, e shtyn që me keqardhje të madhe me u pendu, pendimi I cili e bën gjendjen e tij pas pendimit shumë më mirë se para pendimit. Prandaj këtu Allahu azza wa jalla nuk flet për njerëz domthonë të përkryer, se gjithë na kemi lëshimet tona. Mirë, pa Allahu këtu flet për një njohuri të veçantë të këtij robi, për Zotin e tij, njohuri e cila ka me shty gjithmonë në përmirësim e sipër, edhe pse për gjatë rrugtimit të përmirësimit mund të ketë fshime eventuale. Mos me e dekuraju robin në rrugtimin e përmirësimit. Nga se shejtani është në pritet njeriut. Momenti kur njeri për shembull është në përpjekje me ashtu devotshmërinë, në përpjekje për shembull me u ngritë tek Allahu te bareke ve teala, ndodh për shembull me pas një lloj vetpëlqimi, syfatësie, shtyhen trona. Këto më ka të vështira trona. Jo na duket e tmerrshme, për shembull zinaja, shumë është e tmerrshme ja. Mirë, po veprat e zemrës janë shumë të tmerrshme. Dyftërsia për shembull, kështu me radhë. Dhe sa herë të dominon kjo gjendje e frikës nga Allahu te bareke ve teala dhe e përmirëson robi gjendjen, nuk I mohohet ky status. Nuk I mohohet ky status. Sikur se kemi thënë këtë surja, e Najmi kujtohet apo illa lamam. Ata që yajtanibuna kabair al-ithm, nga mëkate më dha largon illa lamam, që nuk është nxitje, por kjo është tregues I një realiteti që Allahu azza wa jall në bazë të kësaj e nxit robin në përmirësim edhe në formim të vazhdueshëm. Nga se të ndërlozër, nëse njeriu është në përpjekje të vazhdueshme me u ngrit, dhe gjatë ngritjes, brenga e tij, shikoni sa është e hollë kjo, po është mësi shumë e kuptuar. Gjatë ngritjes në shkallët e devotshmërisë, njeri sa më tepër ngritet, do të thonë, ndodh që frika e tij të fillon tashmë me u orientu dikun tjetër. Ku për shembull? Frika e tij fillon tash të largohet nga mundësia e mëkatimit, duke u fokusuar te domthon mungesa e cilësisë së adhurimit. Domthon ai e përjashton mundësinë e mëkatimit. Dhe këtë gale e tij është tash çish më kon më I përkushtu namaz, çish më përmend Allahun më mirë e kështu me radhë. Kjo në rregull. Mirë, po përjashtimi I mundësisë së mëkatimit tregon dozën e vetpëlqimit. Edhe pse ai këtë nuk e heton. Nëse shejtani e bin që tash ti je ngrit, ti je një veteran I adhurimit, ti je shku derset nalta, ti tashmon shirk zbjen, kjo s'folet, as zina nuk bën, apo? Por tash ti problemin e ki qysh me kon namaz më I përkushtuar apo. Dhe tani çka ndodh? Tani
kërkimi i ndihmës së Allahut xhalla xhelalu për mos mëron këto mëkate, te ai nuk është opsional. Çlip ndihmën e Allahut, rujmë Allah nga jo ato. Unë këto e hiq e qita shejtani do. E do me të shkput nga Allahu azza xhel e me të pavarësu në rrugtimin ka Allahu xhallahu ala e pastaj nuk dihet ku njëri përfundon. A kuptuat se ajo është? Ana për këtë ka pejgamberi për këtë situatë në wali man khafa maqama rabbi, a shikoj ka këtë drejtë të lartë, ka frikë nga Allahu xhallahu ala, kjo drejtë shumë e lartë, mirë po, kurse përshton mundsinë, se ka mundësi më rikthye prapë në fundërinë e ignorancës, nëse Allahu nuk e ruan. Prandaj që kjo varfëni për Zotin xhallahu ala nuk i shkputet kurrë, sado që ai ngrihet në devotshmëri atë.